është koha për të marrë një profesion të vërtet, por duhet një shkollë profesionale standardeve perëndimore e cila bën diferencën. Instituti Kulinar Neranzi operon me programet e shkollave dhe akademive kulinare më të mira perëndimore, me staf akademik shqiptar dhe të huaj. Në 10 vite aktivitet, janë pajisur me certifikata dhe diploma me qindra të rinj. Instituti Kulinar Neranzi është shkollë profesionale 2-vjeçare për shef kuzhine dhe shef pasticherie, si dhe realizon kurse 1-9 muaj. Adresa: Autostrada Tiranë-Durrës, kilometri 7, Yrshek. Celular: 068 60 40 205. Bëhu Masterchef, gatuaj me ne. Kanë filluar regjistrimet për vitin e ri shkollor 2018-2019. Tradicionalisht shumë të mira midis Athinës dhe Moskës kanë hyrë në një fazë tensionimi pa precedent. Arsyeja, dëbimi nga Greqia i dy diplomatëve rusë dhe ndalimi hyrjes në territorin grek për dy shtetas të tjerë, gjithashtu rusë. Zyrtarisht, qeveria greke ka konfirmuar se arsyet e dëbimit lidhen me faktin se dy diplomatët kishin ndërmarrë grumbullim informatash, siç thuhet shprehimisht, por edhe ishin implikuar në çështjet brendshme të Greqisë që kanë lidhje me interesat kombëtare të shtetit grek. Και το έχει αποδείξει στο πλαίσιο μιας πολυδιάστατης εξωτερικής πολιτικής. Me njërë pas publikimit të lajmit nga gazeta Kathi Merini, zëdhënësi i qeverisë greke Dimitris Zanakopoulos deklaroi: Greqia ka dëshmuar se dëshiron marrëdhënie të mira me të gjitha shtetet, por të gjitha shtetet duhet të respektojnë të drejtën ndërkombëtare. Qeveria insiston se nuk është e mundur të pranojmë sjellje që nuk tregojnë respekt ndaj shtetit grek. Αλλά επιμένει στο εξής, ότι δεν είναι δυνατόν να αποδεχόμαστε συμπεριφορές που παραβιάζουν το διεθνές δίκαιο και δεν δείχνουν σεβασμό ακριβώς προς το ελληνικό κράτος. Reagimi i Moskës ishte i menjëhershëm. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme ruse Maria Zaharova tha se Moska do të përgjigjet me parimin e reciprocitetit, pra do të dëbohen edhe nga Rusia diplomat grek. Zëdhënësja komentoi se akte të tilla si ambasadori i Greqisë në Moskë thirrën shtojnë asnjë pozitive në marrëdhënien e protesta e vendosur, lidhur me dëbimin e dy diplomatëve rusë marrëdhënë ndalimit që kanë vlerë në dy të tjerë të flasin për bashkëpunim në dobi të popujve të dy trajtojnë këtë si akt kryesisht pa bazë, pa u dëshmuar me fakte nga ana e palës greke. Zëdhënësja ndesh me karakterin e amerikan të Donald Trump dhe që mund të ishte përshëndetur me mesazh në Twitter vendimin e Athinës. Është e qartë se pas këtij vendimi ambasadori diplomatik grek në Washington, të cilët dëmtuan të përmbushin në jetën politike me një deklaratë nga Departamenti i Shtetit që mbron sovranitetin e deklaratën e Ministrisë së Jashtme ruse, duke referuar mesazhin e zëdhënësis të sekretarit Pompeo. Por Ministria e Jashtme greke u përgjigj se pretendimet për gjoja presioni amerikane ndaj Greqisë janë pa baza. Rusët duke se kanë vështirësi të kuptojnë që një shteti vogël mund vesh në gjendje të mbrojë interesat e veta kombëtare. E kanë të vështirë të kuptojnë të drejtën e vendit që të mbrojë interesat e veta në rajon dhe gjithmonë shohin fuqi të treta nga mrapa. Dhe e kanë gjithashtu të vështirë të kuptojnë se ne nuk lejojmë fuqi të treta të ndërhyjnë në punën tonë të brendshme. Përveç tensionimit në marrëdhëniet Athinë-Moskë,
Sa serios ka qenë implikimi i dy diplomatëve rusë në punën e brendshme të Greqisë dhe sidomos në çështjet e brendshme që lidhen me interesat kombëtare të vendit. Të shtunën, gazeta prestigjioze britanike Financial Times boton një shkrim të zgjeruar ku hedh dritë mbi aktivitetin e dy diplomatëve. Një aktivitet i cili është zhvilluar kryesisht në Aleksandrupolis, ku jeton një komunitet i vogël rus, por që ka lidhje të fuqishme në Greqi. Dy diplomatët janë akuzuar për bashkëpunim me biznesmen me qëllim që të korruptojnë zyrtar lokal, klerik ortodoks, pjesar shoqatash kulturore dhe organizatash të ekstremit të djathtë në Greqinë e Veriut. Objektivi i gjithë këtij operacioni ishte që të organizoheshin protesta kundër marrëveshjes së presës për ndryshimin e emrit të ish Republikës Jugosllave të Maqedonisë. Siç dihet, rezultati i asaj marrëveshje ishte që Shteti Fqinj të merrte ftesë për anëtarësinë në NATO, gjë që Rusia e kundërshton me vendosmëri. Vetëm pak ditë më parë, ambasadori rus në Athinë i pyetur mbi mundësinë e ndarësimit të Maqedonisë në NATO ishte përgjigjur: "Vendi ynë ka mendim negativ në përgjithësi për zgjerimin e NATO-s. Në rastin e Malit të zi pam përpjekjet që vendet e Ballkanit perëndimor të antarësohen në NATO me pretekstin absurd të mbrojtjes nga kërcënimi rus që nuk ekziston. Ne mendojmë që antarësimi vendeve të reja në NATO shkel parimet e sigurisë, partneritetit dhe besimit reciprok. Kjo ka të bëjë veçanërisht me rajonin e ndjeshëm të Ballkanit, ku ende mbeten pazgjedhura konflikte ndërfetare dhe ndëretnike." Rusët donin të kishin një ndërprerje të bizedimeve Athinë-Shkup, prandaj intensifikuan implikimin e tyre të zakonshëm në zonat e Maqedonisë dhe të Trakës, i tha gazetës britanike një diplomat i lartë grek. "Kjo nuk ka precedent, madje edhe në kulmin e luftës së ftohtë kur ndodheshim në vijën e parë të frontit kundër Traktatit të Varshavës, Greqia i shmangi dobimin të diplomatëve nga kampi socialist", tha e njëjti burim. Besohet se diplomatët rusë kanë paguar grupe ekstremiste nëpërmjet një biznesmeni vendas. Mund të blesh mbështetje të madhe me 20.000-30.000 euro në Aleksandrupolis, ku papunësia është e lartë dhe të rinjtë janë të indignuar me partitë politike ekzistuese, i tha Financial Times një diplomat perëndimor. Është një ndërmarrje sofistikuar që kamuflohet me lidhjet çrregullore kulturore midis Greqisë e Rusisë dhe trashëgimisë së përpasjes kulturore, ka shuar i njëjti burim. Dëbimi i diplomatëve rusë ndodhi vetëm një muaj pasi ministri i jashtëm grek Nikos Kogjas u takua në Moskë me homologun e tij rus Sergej Lavrov, të cilin e ftoi që t'i kthente vizitën në Athinë. Edhe pse Lavrov tha se kjo do të realizohet në shtator, ministria e jashtme ruse tha të shtunën se ftesës greke nuk i është kthyer përgjigje, çka dëshmon se Moska nuk ka për ta gëlltitur sfidën e Athinës. Një tjetër detaj që ka vlerën e vet është se tensionimi ndodh në prag të kremtimit të 190 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve diplomatike ndërmjet të dy vendeve, si dhe të 25 vjetorit të nënshkrimit të Traktatit të Miqësisë dhe Bashkëpunimit e Greqi-Rusi. Nëse do të kemi një festë të prishur ende pa filluar, këtë do ta tregoj koha. Është koha për të marrë një profesion të vërtet, por duhet një shkollë profesionale standardeve perëndimore e cila bën diferencën. Instituti Kulinar Neranzi operon me programet e shkollave dhe akademive kulinare më të mira perëndimore, me staf akademik shqiptar dhe të huaj. Në 10 vite aktivitet, janë pajisur me certifikata dhe diploma me qindra të rinj. Instituti Kulinar Neranzi është shkollë profesionale 2 vjeçare për shef kuzhine dhe shef pasticherie, si dhe realizon kurse 1 deri në 9 muaj. Adresa: Autostrada Tiranë-Durrës, kilometri 7, Yrshek. Celular: 068 60 40 205. Bëhu Masterchef. Gatuaj me ne. Kanë filluar regjistrimet për vitin e ri shkollor 2018-2019.